Leni hajlazët e babës. A u lodhët? O, la bro. Mo lodh jo, po. Je dek unë për bukë. Po, a? A je dek për buka? Je në auto. O, po shifët, po shifët. Ja, qenë lodhë shumë. Po ju ma shumë pa një bukë se sa po sillni diçka te shpia. A be bab, si lava ti këto muhabete. Ai na mos me ju bo marak, nuk thojmë që na lodhë se me ju kallzu drejt, vallahi. Oh. Hajt bre biri jem, hajt bre se le se ky shka folë, se ty be ky nuk e din bile vetë se shka o lodhja. Lene hajde me nonën, hajde hajmë bukë. Hajde. Mos mi halit që shumë për zotin. Hajde le se për në... Oj drit! Dola së më duroj. Oj qik! Edhe me nonën. Hajde. Ku je e drit? Që mrena kesh t'i bo do punë. A ke bo bukën? Gati është veç me shtru. Po ti e ke ditë që në këtë vakt ta vinë, edhe që janë lodhë gjithë ditën, se se ke bo bukën gati. Po i pata do punë, e thash mos t'ju ftofët, tash ja shtroj. Hej, puna jote, ti po ja shtrojshe. Pse be nanë po i fol me të keq? E re është, bile dhe jetim. Kjo jetim edhe pa bab edhe pa non, po këto kurrë s'e kena lonë na, muni jetim që është. Po. Po e nonë e re, e re, po ti e di se pi e vogël ti ka kry punët. E ti po thu baba, baba, po ti ma pak punë po punon se baba. Hajt, hajt. Valla be vlla, besa isha lodhë sot. Po shka me bo me vlla. Edhe isha mëtu për bukë. Me reqeti o të bo mirë si. Po, si vetë mirë është. A, ta unë të një të bukë. Edhe drita e paska bo bukën gati. Oj drita i motër, hajde ule qëta. Çka bo vlla, menova që i pruna krejt, a ju duhet diçka tjetër? Jo, krejt i ke pru bile tepër ke pru i motër, po hajde ule pak që të bojna muhabet. Çka bo vlla, se më tute edhe bukën e naltë. Ngom dritë. Ti motër të kam. Nuk e di, a edhe motrën teme, a i kisha desht që kaq sa du ti. Ti po na gatun e po na i lan teshat, ka të sillmi, thirrmi ti, veç ti të kena. Edhe unë ju kam si vllazni. Prej se më kanë dek nana e baba, veç juve ju kam. Ta kam lej një shall. Nuk është fort i trash, po është i hollë, po besoj e pëlqen. Kish pru dikush këtu në mahallë te dugoja, e thash ta blej ta baj dhuratë ti motër. Shumë e mirë koka o vlla, dhuratë ma të mirë s'pasna marrën. Faleminderit shumë, e ta kthefsha veç për të mirë. Hajt motër se s'ki çka kthen se me të mlu na me dhurata prap na hakët s'ndalmi. E çu çohet te dhoma jote se e merr e përdor kur delsh kur shkojsh naj darsëm apo naj mbledhim me çika. Faleminderit o vlla. Ama vlla bre, shumë me najvi. Ka gjë shumë një bojta. Edhe pak të vajtë për dritore është në pote me qitë. S'ka pja rritë menin e soj është. Pje pa bëk pëna, kjo pëna mama bëk një? O vlla, ti dush mu konë mirënjohës. Ajo prej e vogël tu punu mirin s'un e ka shiju kurrë. Pse po thua ashtu? Jo bre vlla, as nana jonë s'e ka shiju. Edhe ajo tu kujdes, sikur kjo. Obligim. Po ama edhe baba e nona na krejt bashkë e kemi rrit ama. Po mos harro se krejt ato pare çka na ka lon axha. Na i kena ble krejt senet e ti e di që deri sot kurgjo s'na ka mungu. Edhe mos fol kështu se hak e kena. Është bija jonë. Fol, fol ti qështu. Kështë më si në vesh, edhe por të dhe në të në e sheti që ka ndu. O vlla, mos u bani keq. Prej drejtësisë nuk ka të keqe, se haku është hak. Duhet m'ja pranu krejt mirat. Se ka Zot, e Zoti e mbron jetimën. Ma vlla. Ma qështu. Edhe me pash familje, mos e vizo, ha buk. Ha mos e vizo. Po, jam. Ha buk. Ani vlla, ani. Oj drit! Oj çik! Ha, Inxha. Po ku je drit? Po qe se më kish zonë gjumi. Dhe mejta dej vonë të qëndisën. A e di që e ke emnin drit? Po, po, a e di që të ka zonë akshomi? Marre na pleqtë m'u çu para juve. As kafe hala s'kena pi, as kurgjo. Më fal o Inxhe, që tash p'jav qes kafet, edhe tani e shtroj bukën, derisa të pini ju kafe. Edhe lopët po të pritin. I mjeli edhe lopët, presin për pak. Hajt shko thuj lopëve pra që pritëm nëse që tash t'i vi une. Mirë mo Inxhe, edhe unë tanë ditën tu punue, edhe unë e lodhna. Edhe m'u pas çu ma herët prapë s'më pi mrri. Pse, mos deshte, a mos prite me shku une te lopët, a? Që që po të them? Ty shumë të ka dalë kjo gua. A din shumë, edhe ja, ja ke nis me fol. Hec, hec. Hec tani na hec shko se axha s'a su ardhë këtu. Hajt mos sheh. Grue teprove. Shka teprove, teprove shumë. Po shumë që për të qikës. Gjuna! Unë e pe teproja? E s'po të shofin sytë, shka je ti boa? Edhe ti ja ke nis me qitë kopalla? Po, po na more bashkë me djemë të kemi rritë këta. E unë ku jam konë? Ku i ki vesht, a e nite shka më tha? Kurgjo s'tha? Gjeni kurgjo s'më tha? S'tha qika, u lodha tu punu, tha, me lop, ban fush, e la pa shkollë qikën, e heke pi shkolle, veç ti boje punët e tua. Po pse, pse, a mos deshte une me shku mi mjel lopët nashta, a? Pse? A mos po të bëj bishti Jo, tije? valla. Mi mjel lopët. Po harron se qika është gjuna mori. Jetime. A ki zemër hiç? A, jetime, a? Jetime. Ditë bardhë unë nuk pash. Këqyr pleqtë e tu, këqyr fmit, rriti fmit, e ti pi thu jetime, kësaj si e ma mirë tu, tu, tu rrit. O, moj grue, s'kishe pas shpirt, as me rujt babën, as pleqtë, as, as burrin. E leje mo qikën me kqyrë. Ka me na zonë ndonjë namë e madhe. Mendoje! Çfarë hake? Me të në të mirat more tu rrit qika, pse me, pse me i hak? Çfarë hake? Çfarë të mira? Si jo ma mirë e kena rrit. E rrite. Ja la punt. E la me mel. E la pa shkollë. Që to, që to janë të mira? Shka po do me pimeti? A mos me dalë, unë me dalë gjithë ditën edhe lopë, mi mjelë edhe, edhe kejt punë të mi boa. Po të e re more është, du të me punu. Po s'po të ha dreqi për një ditë mi melë lopët. Oj grue. Jetime ash, jetime ash. A ki shpirt? A e 100 herë ma the, mo, a ki shpirt, a ki shpirt, a ki shpirt, pash zotin, po shka në koftë jetime me të në të mira të të rrit. Bo mo, mshile gojën se s'më po duroj. E, po mo. Bla, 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 bla. Edhe qikën e bërë në qafë edhe burrin dhe edhe fmit edhe ke shpijën. Krejt i bone fmit hajlaza. Edhe pa shkollë më ke thonë që e kum lonë one bile. Ti! Se kum lonë. Ti e la! Haram të koftë. Bo, orë gjatë do të një kali, ma të ri, ma të madh me ble. Po me shka me ble babës. A pe shef se. Pi fushës s'ka kurgjo. Krejt gjonat janë shtrejtue, s'kemi ku vetë me ble kali. Po po duhet bre kali me qenë ma i madh, po më duhet me ngre edhe pllugin. Besa, po kam qef me dal nëpër katune tjera pak, me shku ma larg. A bre babës, po e kemi një kalë. I kemi edhe qejt, edhe fushën. Ti pe shef se kurgjo nuk po del, kejt janë shtrejtu. Edhe mos harro, Enez, ki mu martue, duhesh me ditë qysh me fitu. Po vjen marrë dhe inati nëpër katun, krejt me kuajt mirë. Të mëdhaj, unë në kamë, Si fukara. Besa me thonë drejtën, as një çikë s'o kam mëshirë. Me shka me ble o djalë. Të di sa kushton një kali. Po, shite bre Zabelin e hoxhës. Qysh? Zabelin e hoxhës shite, shkatën aty është. Malë ashtu është kemë sot ush. Babës, Ai mall është i dritës. Ja ka lon baba vet. Qysh me e shit? Po le bre babë. Po çfarë dritë? Ti je plaku në këtë shpi. Ti je baba në këtë shpi. Ti e vendos kurçka. Ti neve djemve, hala s'na ke do kurgjo. E tash ti dritës. Kadal, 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 rri. Anqë. Anqë. Nuk është ashtu. Babës, nuk shkojnë këto punë kështu. Faleminderit bi. Ulu pak, ulu, po du me të vet diçka. Fol, Rot. A bre, po duhet me ble një kali për fushë dhe për me hecë. Ani o axhë, bleje. Masi po duhet, pse po më vet mu? A bre bi, a pe sheh që s'po kena. Dhe po du me të vet, çka po thue, a je razi për me shit atë Zabelin, çka ta ka lon baba amanet. Masi jemi një shpi, e jetojmë bashkë, po mendoj se edhe ti nuk kundërshton. Ta shesim atë Zabel. Me të kallzu drejt qefi s'po m'bohet. Masi prind s'i kam, me shit edhe mallin e tyne, çka mbetet prej tyne? Po moj bi, po. Po na bashkë po jetojmë. Djemtë e mi i ki si vllazën. E mue më ki si babë. Qysh po ma kthen fjalën kështu e bi? O axhë, ti më vete drejt, edhe unë të kallzova drejt. E nuk ta ktheva fjalën, prapë ti vendos. Unë as nuk muj me ta nalë, e as nërmen nuk e kam. Mirë, mirë. Shko vazhdo punët. E mora vesh, e di. Faleminderit. Një... S'ka faj plaka jeme. Mirë e ka. Se thot. Shumë e ki halit. Une. Une i kam fajet që po të ves më bi. Po ani, ani. Apet unë ja baj qaren. Ty, sa më zor merrem me çikën. Po, po, po. O kali. A lype kali. Qe paret. E shita hisën. Ah, koke bo burrë që tash ti ma në fund. A e vete ato, se ti nuk e len pa e vetë. Ba, ma. Ba, ma, shelat goj, bla, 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 se shpirti me këni hongër, ma. Po, hallall t'koftë. Ma ke bo zemrën mal. Tasht, krejt katuni kanë me më kqyrë. Ku, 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 ku. Me kali, kur dal, krejt inati kanë me ma marrë, me kali të madh të ri, me i boj kaldërma tek, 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 tek. Kanë me të kqyrë edhe qikat, a? Ah, zemrën mal ma ke bo. E di, e di, shka mendon ti. E mos të rritet menja. Jo. Shko ble kalin edhe t'ja shifsh hajrin. Po, po. Shfrytëzoje për punë. Për punë, e kam. Hajt. Faleminderit, hajt. Hajt. O, me se e binda qikën u korita, me ja marrë me ja shit Zabelin. A je lodhë, oj nonë? Ja, valla, hiç s'jam lodhë. Hiç. Po dhe po, s'je lodhë se tanë ditën qëtu tu nejtë. Se shka po do me thonë ti me këtë punë? A, jo, jo, oj nonë. Po të nguci, pak hajgare. Po sa rrin qëtu gjithë ditën, shkoni maj dritës se si motër e kena, duhet me të dhimë pak. Edhe ti duhet me të dhimë se si, si qikën tonë e ki. Ah, ti ja ke këput kryq, babës tanë, ha. Se ai menzi që e shiti Zabelin, e ty knena të të dhimt kjo. E be pash sot. Vallaj po më dhimet oj nonë. E re, këtë punë ti bon n'shpi. E vallaj në hak kina mi hi. Ah, bre djali jem. Kurrë nuk të nita tu e vajtu nonën, po veç të të ni, veç tu e vajtu, ato shka tu bo. Hajt, hajt. Hajt se kuku, pi llafeve t'juve, kryt po ma ngjet. Pasha zotin po. Ta ngjet, tu nejt me një ven. Hajde oj plak, hajde. Ka keve oj plak? Shkuj mos ma çaj kryt edhe ti pash zotin. Ku du shkaj une? Po, po, s'ki faj. E ki lëshu rrafshit e s'po guxoj as me të vetë. S'ki shka me vetë, shka ki me vetë ti? Ku du shkaj une të thash? Po ju pengon ka po sillna, se ajo pak po më nimon, se s'jeni mësu kurrë me m'pa tu, tu, tu nejtë. A, po, po, po të nimon, po të nimon. Fol, fol ti, fol, veç fol. Fol se me bo me dalë unë pi kësaj shpije, a e dini si qentë s'kanë shka hajnë. Nalu bre, nalu. Nuk i din asaj garët. Mos u nervozo sa që... Qysh ka jem nervozu? A s'je tu e pa që shpia krejt me tesha të vjetra është. Djali duhet mu martu, ku me pru atë nuse me jetu? Shka të kanë të thash. Nusën s'e kije, po fol për martesë. Po, po, ty po të presin nuset edhe hiq bile s'ki mi gjetë, kur ta shohin se ku po jeton djali. Po shka me bo bre gru. Po këto djemë tonë, përveç fushës, kurgjo s'din me bo. Që, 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 janë i kush po kesh. Po ti je ma zi se këta mare. E pritshe vllavin tonë pi Gjermanis me të çu pare, e rrishe kështu në kokër të shpinës. Ha, kujtojshe që ai ka me jetu me ty. E po, njëri u dashke me majtë shpijën. I majte, valla, dy shpija i majte, edhe, a po ta di dikush, ha? Jo, jo, jo. Po jo, pra, shë kujtu, ti, që është to? Që është kem të të thonë? Unë shumë mirë e di që ajo drita ka pare. Që kjo drita qëtu. Ka pare. Se ja ka lon babai vet. A po m'nin? Po nin, po nin, po. Fol me to edhe lypja do pare se duhet me shtru këtë shpi se krejt me vjetërcina. Se mos po foli për veti hiq, se jam tu fol pi veti. Pi se ku m'ardh jam krejt, krejt me qëto tesha qe. Kurgjë të re s'kum ble. Oj plak. Paret ja kemi marrë. Zabelin ja kemi shit. Shka tjetër m'i marrë qikës, veç shpirtin me ja marrë. Edhe gjynah, jetime. E, po. Unë e budall. Hm. Atëherë, di çka po të tham unë ty, ti gjoj ku të dush pare, ha? Masi s'po do cullës me ja marrë pare. Shka të dush ban? Oj bija u lodhe. Jo, jo. A po të ngojnë lopët hiq? O, axha dhe lopët janë si njerëzit. Qysh sillesh, ta kthejnë edhe të mirën edhe të keqen. Oj qikë. Shumë mirë po t'i kuptoj temsilat. Jo, axhë, pa temsile pata. Jo, po të kallzoj që fillim kur hysha aty, unë u tutsha, e ata shkelmojshin. E tash janë mësue, edhe ju foli me të mirë, ata hiç s'livriten. Oj bi, s'kam ardhë me folë për lopët, po lëshoje kofën e folmi pak, bojmë muhabet. Lëshoje bi, lëshoje. Kadal pe derdhë. Fol axhë, tu të ngu jam. Kqyre bi, pe sheh vetë, shpia na u ka vetru, e djemt janë rritë, edhe ti je rritë, e shpejt vjen vakti edhe Për ti me ardh mësit, oj bi, kur ta shofin se ku po jetojna, as për ti, as për djemt nuk vinë mësit. Bjeri shkurt axhë, se shumë punë kam. Çka e hajrit të paska kujtue? Oj bi, na u kanë vjetru teshat e tepijat. Edhe ai minderi ashtu janë bo copa copa. Po, unë s'kam dasht me të ngushtu. Po bi, edhe ti duhesh m'i marrë do përgjegjësi e do gajle, se s'po muj vetë, a pe shef. S'po të kuptoj axhë. Unë gajlet e shpijes krejt jam tu i kry. E unë mjeshtër s'jam, nuk di me ndreq mindera. Kupton ti, kupton. Kur po ju fol lopëve, po të kuptojnë, e mue s'po më kupton. Axhë, nëse menon për diçka, të lutna, mos më ngushto. Paret që i ka fitu baba në gurbet, shumë pak kanë metë. S'e di a kanë me mrri edhe kur vjen koha për me u bo gati. Na kemi me të bo gati. E ti shpinë vetë e ke a? Mos bre axhë. Po ma ngushton shpirtin e zemrën. Bi. Unë po, po du me më kuptu sa ma rrafsh. Po, më sa dhe ose di edhe ndryshe. Ai krejt çka fitoi ke. Ti që shkel fjalën e babës. E unë e u shpërndajsha ju. Ai kur shkoi në gurbet, mua ma la shpijën m'u kujdes. Po e di axhë. Ai krejt çka fitojke, m'i çojke mue. E une ju shpërndajsha juve. E qëto pare, me pas kon ai gjallë. Krejt mue m'i kish çue. Nuk ka qashtu axhë. Po masi e paske do menën, po t'i bi do, ama krejt me mbro S'muj me të dhanë. Bi. Mos kaj. Banu e mençme. Se ti me neve je rritë, thuj qikë. Ani axhë, faleminderit që më keni rritë, po t'i bi paret veç sa t'i kry punët me qëto lopë. Vlla, Këm, A vlla? du më të të lutë diçka. Fol o vlla. Do të me fol me babën e ti dush më dalë krah. Fol o vlla se ti e di se sa herë krah m'ke pas mu. Po vlla, ga, Urdhno. e kom pëlqy një qikë. Hajr një koftë. E po du m'ja qu mësit. Po ti e di baba jonë qysh është. Ai nuk e le pa thonë diçka. E ti duhesh patjetër më ndihmu. Me fjalë të mirë me fol. A be vlla, hiç gajle mos e boj. Se të del krah edhe nona, se ti e di që ajo mezi se prit me, me pru në shpi një nuse. Po thua. Po aty be. Po be vlla, po, po të më që, po zë naj sebep e thot, hala s'jena gati. E di ti qysh janë këta. Po, po hajt se nuk ta prishin ti, se ti të kanë djalë të madh e s'ta kanë prish asnjëherë, ti e din. Pse be po fol qështu vlla? A be se po të nguci tash, ej, mos e prish ftyrën menjëherë. E kush ka mu bë vlla unë, kush ka. E çka? Hajde. Qysh ju shkoi dita sot? Se e di unë në fushë s'jeni konë, në shpi s'jeni konë. Çfarë puni keni bo? Kem pak me shokë, shkum pak ka Zabelet, e tana Astriti çoi dej te Kroni më çoi. Te Kroni shkojnë qikat. Pse, pse edhe ju nuk e veshët ka një fustan, e shkojshni te Kroni bashkë me ato qikat. O babë, i shkova këtij vllait madh, unë e mas. E ki m'duket me sherr ki shku atje. Çfarë sherri? S'pa me pa lidhje. Po pa në burrë janë jetë. O Astrit, mos e lodh babën, pasi ti s'un p'i kallzon që p'i kallzoj une. Fol bir. Mos keni bo diçka e na keni korit. Folni, folni. Çka po kesh? Jo babë, jo, kurgjo s'kemi bo, po ky vllai madh Astriti e ka begenis një çikë, e ka do mendjen thot t'i çojmë sytë, do të martohet djali. A për babës qysh me marrë. Po nuk kemi rënë njerë. Po me na thonë, hajde merrni verës nusën. Shka bojmë atëherë? E pse s'i kena renët? Atë sobën e re e kena shtru atje. Nusja e ka sobën e vet, veç me ardhë. Shka tjetër? Boll mirë. Unë jam plakë, ma. Pasha zotin duhet një nuse. Sa po më duket, sa po marr vesh unë, ju ka këshni marrë vesh, me shtru shpijën, me shtru tepikat, me shtru... Me shtru krejt. Jo, no, unë në atët, nuk. Na u ka bo shpija në kusht. Nuk ka nevojë. E ku me shti nusën be djalë? Oj nonë, unë po dal te shpija vjetër. Po shkojna, pe lojmë, pe pastrojmë, teshat ashtu kështu t'reja jena. Qaty po dal. Mani pash zotin, mu m'ka mejt veç ajo shpi prej babës. E mos ma merrni edhe qat shpi. Jo bi jo, mos u mërzit. Sa të kolli unë në këtë shpi. As ti, as Drita nuk keni drejt të folni se shpia e kujt është. Hajde, shkoni nëpër dhomat tua e mos folni marzina, hesni. A, ti. Shumë burrë i ronë bohesh kur të folsh para, para djemve. A ti shka je ti. A kur duhet, kur duhesh me fol, kur ta nish jo tu, o tu, o tu ni ajo, ajo, ajo shtisja, menjëherë nal zonin, që mos nin ajo. Shka kjo i grue, atë pas ka këcy diçka. Jo s'më ka këcy kurgjë hiq. Djali, boll mirë, tha. Dy shpia i kena edhe dy djem i kena. Edhe ata të dy duhet mu da. Qysh je da ti me vllaun tënd qështu? Po në darë. Ai vllavi jem bile vetë e pat maru shpijën. Bile edhe mu më pat nimu. E ti, që p'i shet men djemve, mete te shpia babës, te shpia e vjetër. Edhe kur shpi të re s'më ndreqe. Po, pse me ndreq të konë gjithë kjo shpi e madhe? Po, a? Për qato të lanë te shpia e vjetër, edhe të lanë me pleq, edhe të lanë shpi të vjetër me jetu. Kurrë s'bone kurgjë. Ai, bile, edhe shpijën e maroj, edhe pare na çojke. Po de? Po, ti ja rujshe edhe gruan, edhe shpijën, edhe qikën, edhe krejt gajlet ja hekshe. Po, po. Po mirë dhe mirë, hajde kallzo, shka me bo? Jo, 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 s'po tham unë kurgjo. Ja, ti majt djemtë e tu qëtu, e atë shpijën leja asaj, le ta merr burrin, edhe i barabart burri vetë si kojshi me djemtë e tu, edhe le të kesh krejt katuni me ty. Që ti mirë e kije, këtë s'e mendova une. Po, ne t'ja boj çaren vetë. Dhondri, këtu në këtë shpi s'më vjen. Oj qikë, Atë natë, shumë i zgate fjalët. Nuk ban ashtu m'u sjell me axhën. E teprove shumë. Më fal, axhë. Po, kur nita që shpin tem do me marrë Astriti, u preka shumë. Shka tha, shpin tem, kur u bo shpia jote oj bi, atë shpi kanë derdhë djersë e mund, edhe familja jote edhe familja jeme. Atëherë, krejt jemi konë bashkë. E, sot, po më duket, ja ke nisë me shit pallavra shumë, po mos e tepro. Jo, axhë, këtë shpi e ka ndreq baba jem kur u kanë n'gurbet. Unë fëmi jam kanë, e nana më ka kallzu. Po, po. Gratë qështu folin, e shtin fjalë, e kallin zerm shpijes. Axhë, mos e ka Zot, nanën e dekt, je tu ma ofendu. Bi. Më fal. Ma ma ta dhallë se... Që më kanë mbledh shumë gajle. Nuk deshta me tranu, po. Mend në krye s'i kam. Mos ma zin për të madhe. Shumë jeni tu m'ranu. Veç kjo zemra jeme dhe shka u të bajt. Oj bija jeme. Ti qikë. Tash je gati si djemtë e mi. Po ti bre bi vetë po ndahesh. S'lutna axhë, mallin që baba ma ka lanë nuk du me ma prek ma. Që krejt me morët, me harxhut, zabelet, fushat, edhe parët. Po qatë shpi po du me rujt për vete, edhe m'i rrit fmit e me qaty. Qajo më ka mejt prej babës. Shka tha? Që ti po do me pru edhe burrin, a? Po... Kush është ai dhandër që po na vika në shpi tonë? Edhe më sartë e shes. Ti e shet mallin e vllavit tem? E shes mallin e babës tem, shpijën e babës tem. E, sa për të shit, kurrë kjo punë s'ka për m'u bo. Një me, të kam halit shumë. Ama,. Pa thu unë i kam fajet. Për qata t'u ka zgatë gua, ngo mirë, aty ka me jetu Astriti, e ti ki me jetu derisa shkojsh nuse. Ani axhë, veç kurrë hallall s'e keni edhe hajrin kurrë s'keni me ja pa. N'atë shpi pos meje, kurrë s'ka kërkush me jetu. Ti mujtësh me ma bo hallall kur ta bajsh vetë. Unë e di vetë se qysh e kam bo këtë mall me vllavin tem. Oj nanë, oj nëna jeme, pse ike kaq herët e më le n'durë të këtyne? Krejt pasurinë ma harxhun, Krejt mallin ma shitën, e tash edhe shpinë po dojnë me ma marrë. Oh, oh, baba jem, qysh më rëstkon ty me mbrojt e me m'dalë në krah. Që, që m'i kanë lonë krejt punët e shpisë e apet po më ranojnë ka po sillna me fjalë. S'ka ditë bre që nuk qaj prej tyne, se ma bojnë ditën zehër gjithë ditën. Pse more kështu më latë veten n'dorë të këtyne? O Zot i madh, o Zot, çfarë të keqe i kum bo Zotit dhe çfarë sprove more është kjo? Ngoni këtu. Nusën e kemi zonë. Unë jam bo gati për secilën punë, edhe për dasmën. Po, ti e ke mendu këtë punë. Mirë e ke mendu punë. Vetëm se mendu dhe ma gatë. Mos me na lanë neve telashe me vllau, masanej. Mos be vlla, mos e ngushto babën. Këtu jena. E vesmi edhe najherë, çka të ketë naj llaf diçka. Mos e ngushto. Unë e kam mendu mirë këtë punë. Shpijën e axhës. Shpijën e re? Ande, shpijën e re merr Astriti, si të martohet, hin aty, e ti Arlind, rri me mue. Ani o baba, ani. Masi ti e ke plëshnu kështu, kështu pe bojmë. Arlind, Fol, baba. a ki me thonë hala diçka? Po, baba. Ma s'pari, ajo shpi. A e ke vetë Dritën? Kena me hi në hak çikës. Ty mos të interesojë shumë kjo punë. Une e kam mendu mirë e mirë. Une me vllavin bashkë e kam maru këtë shpi, edhe shti une vendosi. Me vakt jemi marrë vesh me vllavin. E me kon me nejt une e mjera. Kjo hala s'u mush me men. Ani, ani. Unë s'po foli. Masi s'po doni me ni të vërtetën, unë po shuj. Nuk po foli kurgjo. Po, shumë mirë kjo. Hiç ti se kjo e ri ngutet e nuk di çka flet. Ti biri jem ngo çka po të tham. E mos u ban si baba jot. Se ky, ky tjetri ka ga krejt, ja ka këput kryt babës vet. Ti shko te ajo shpia e re, e gruja jote vjen e na nimon këtu. Jo, no, mos u ban marak. Nusja eme ka me punu qysh ti thush ti. Ka me ju këqyrë, ka me ju bo hizmet. Veç me flejt, flet me mu. Po de po. Sa me siguru shpinë se këto apet këtu kanë me nejt. E vlla, ata është janë nisë me xhelozu, kaq herët a? Jo be vlla, se nuk kam çka xhelozoj unë. Fol djalë. Shumë po ma rrotullon diçka. Po fol çka kije e ta mshelmi këtë muhabet. Nga babë. Po foli tash edhe kurrë mo. Ta dish se hak të dyfishtë je tu bo. E para ndaj Dritës edhe dyta ndaj meje. Na u dasht në bashkësi mi bo dy shpija. Ose të paktën edhe ni shpi t're edhe mu da. E tash qysh je te bo ti, Astriti bohet me shpi t're pa asni pare. Edhe Drita po met pa shpi, une në qëket shpinë e vjetër, Masanej u po duhet vet me ndrejt shpi t're. A bre, secili me hujat e veta. Po boll më keni hip përmi krye. Masi m'vete, qashtu po të thom. Po shyqyr që nuk i hin hak kuj, e hakin tem hallall e keni. Kshyr lipni hallallëk prej Dritës se vallai jem tu gabu. Kur e kam pru punën, Me lyp hallallëk prej asaj çikës që e kam rrit une. Çfarë hallallëk të lypi? Herët a vonë hallallëk ki me lyp. Oj motra jem, ma e mira e këtij katunit, a u lodhe? Jo, jo, vlla, se veç ti vejt këtë shpi. E be Dritë, mos meno që nuk i shoh senet une. Beso që zemra po më dhem kur po të shoh qështu tu punu e kur po të gjujnë fjalë ata. Mos u mërzit, Arlind. Ti s'ki faj. Po ti boll që po m'i di hajkat, e po më thu fjalë të mira. I di krejt oj motër. Po kena qëllu ditë ma të vëgjlit. Une i fola pakës babës, po më përzuni pi sobe. Bile edhe mu po më shkelnin, se lej mo ty, se me ty mo besa e kanë tepru. Rrofsh o vlla. Bile ti s'po m'bërtet e s'po m'ranon. E kur po bohesh marak për mu, Po ma mush shpirtin. Po të kam si në vend babës. Ngo be motër. E di se janë tu hi n'hak shumë me ty. Po ka me na zonë naj hak qështu. Po të lutna oj motër, bare mu ma ban hallall. Unë kam ju lutë Zotit me të rahatu e me ta gjetë një vend të mirë e një burrë të mirë, që t'i kompenzon krejt këto çka t'i kanë marrë. Zoti të gëzoftë për këto fjalë o vlla. Hera e parë që po m'uron dikush prej se më ka dek nana. E ajo m'urojke sabah për sabah, sa i çelsa sytë. Hajt mos u mërzit, duro se nuk kanë mejt edhe shumë. Ta vnon synin naj djalë, po ma s'pari mu kallxom se unë tana shkoj e rrehi. E pse me rreh? Po jo moj të nguca, ani qysh të dhimka burri menjëherë. Më kallxon mu, e tana une veti e kshiri, a është për ty. Nashta edhe ban vaki ta gjej une ma të mirin, po s'e di a ka naj katun dikon ma të mirë që e muj me lyp për ty. O e mjera une, kur pe shoh sa po dhimna, m'doket paske me m'lanë pa martu. Se për krejt ke me thanën, ky s'o për ty, ky s'e meriton. S'e ki keq valla, po Me i menu nja 7 katuni pi këtuhit, asnjë nuk besoj që është për ty. Po këshir gjeje vetë pra, se unë e shkova, hajde. Hajde të dam orë, vlla. Hajde, mirë meq. O bir, pse më shtine veshin këtë udhë? Po deshta bre me të vetë, një farë muhabeti, ja pate nis, po e le si n'gjysë. Fol bir, e mos më shtin n'kungje. Secili me kërkesat e veta. Po, po, kena dojtë. Po me thonë drejtën, unë i kem të ditë hala. As ka i kam malet, as ka i kam zabelet, as livadhet, që besa as bagëtia nuk jem të ditë, kojna, çka i ka ra. Po ta qef me ditë, e kojna çka është, koha është. Mirë, po them na se bashkë kina me hongër, bashkë kemi me nejtë, mirë tha Arlindi, ti shkon te shpi, se sa për mu da, nuk e kemi këput, hala s'jemi nda. Mirë me bo, po A nuk ban me da, edhe mallin, me qitë edhe mexhat. Na apet prapë punojmë, po me ditë, cili, ku, çka kem. Sa jam i fort une, nuk ju ndaj. E, kur tani, që po më afrohet deka, qatëherë ju ndaj. Po, Ti shka ki ngul kam qaq shumë? Çfarë plane kije? Jo, bre babë, jo. S'kam besa kurrfarë plani, po. Jetë si dihet, bre babë. Shë më tutësh. Ti po i thënë se unë po des se po jet malli pa u nda. Jo, bre babë. S'mendoj unë ashtu, po me frymë jam, tonë. Po, po. Qashtu asht. Qashtu je tu ma sjell muhabetin. Tu ja mendu babës dekën e ma shumë po mërzitesh për mallin. Po, më fal bro. Ani. Ti e din ma mirë. Kështu që po tani po qyra, po shkoj karat. A kështu kështu, o të më prit Arlindi atje. E, Shti fole drejt. Ti kqyri punët e tua, unë i kqyri punët e mia. A more vesh? S'ke folë për në me... Mas që ati ma bëjtë a folë në ma me babën, e? Je be vlla, s'kemi folë gjojë, më shelaj ma vetë, ma. Valla be vlla, që për që diçka në ftyrë jam të të po që diçka ke folë. Sa unë e fola me to. Ko gjej mosh ta ish, me sobë, i ka kënu dikush në veshët. O vlla, Je tu fol fjalë t'rona? Ti e di se unë nuk merrna me atë punë. Shka kena bashkë e folmi? Ti paske gabu që ke fol tinza me ta. Ti e bone me më kallzu mu qysh folën me babën, e para, unë jam vlla ma i madh se ti. Dush me pas kujdes mirë, shka të folsh me mu. Ko gjë ke lëshu gojën, si ti edhe e drita. Bla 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 të njëjtë. O vlla, Paske diçka ti, shumë me hëgjim e me nervoz je tu fol. E diçka. A po ec ka shpia. S'un jam katë shumë. Mos bëhet ma keq. Se pesha që je tu desht m'u zonë me mu. O vlla, unë se nuk të thash. Ti vetë e nise, ndole përpara edhe vetë po nis këtë muhabet. Hec se s'kena na vakt na me u, u, u zonë këto, hec se kena me shku te arat. Ti ke me të mund kallzu mua, hec me shë. Pes. Hajde, bir, hajde, hajde. Shka ki, shka u bu? Oj non, mos u përzi oj non. I kam një dy llafe me babën unë. Fol, çka ka bo vaki? Astriti, ku është? E thej qafën, shkoj te arat. Bir, shka je tu fol, shka janë këto fjalë? Qi shka janë këto fjalë? Shka janë ato fjalë të atina? Kish fol me babën për me m'plas mu. Thojke ti s'pe le babën me da mallin. Po, babës, unë sem s'i kam thonë. Po, shka do koftë, ato janë punë të mija. Po edhe mu, m'përzunë gjithë rrugës. Veç pse i thash qetëso, më ra në shpull. Të ra në shpull? Po ti be. Ai marrja katunit se e di ai shka e kish qetë më konë. Ej, mos e boftë zoti, shka je tu fol, more bir? Non, shuj ti, se na ka hip n'qafë e shtash na duhet me bajt. Mos fol ashtu me nënën tone, a more vesh, edhe qetësohu. Dil në atë sobën tënde. E une po shkoj ka ara e ftilloj këtë punë me Asritin. Mos u mërzit. Ah, mirë se erdhe, se ti e kesh tu të prit. Jo, po, që erdha vetë. Mhm. Shejmë rolë. Ha, a foli ai, pisi i vogël, ai djali yt. Mhm. A erdh tu kajt për mue këtu? Po. A tu qorra? Po. Ata, mushi kryet. Shërëgojnë. Ai pesë. Shërëgojnë! Marës për po ju vjen. A ne vo. Hajde, shko për qafë nu. Për qafë nu, për puth nu, vlla me vlla. Ke? Sjell, ty s'kam çka të bëj, ty të kam bo. A këtë pisin, e sot azo. Kryet kam ja thy. Ja. Sa jam gjallë unë. Kë peso, kë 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 veç vllau. Kë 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 është se kuritët fisin e kuritët këtë katunin. Dërgoni. Kë kë peso. Dërgoni. Po kam e myt. Ç'legojnë. Vaj kam e. Ç'legojnë. Vaj kam e. O bab, unë nuk muj me duru ma. Ati i ka hi ni dreq në kry, nuk e di çka ka. Po bre mirë, po. Edhe unë pe shoh se i ka hi ni dreq. Po, e kanë mujtë mirë atë, çfarë dreqin ka? Bab, menjëherë nxerre e çoje te shpia vet. Daje mallin e krejt çka ka se nuk shkon kështu mo. Mos u ngut bir. E zgjidhi unë këtë punë. Ai shkon në shpi të vet, e merr edhe mallin, edhe puna qetësohet. Unë muhabet me ta kurrë. Po nxjerrna sa s'na ka korit zoti se unë atij me i fol mo kurrë hiç. Se shkova. E paska hi dreqi mes juve. Ara, nel. Ti çka po tera me bo? Ai fol, ai knove në vesh. Baba. E, ko që tu ka rrit menja ty. Hajde, po do më rrit tash pak. E, unë jam tu fol. Hajde, tu ka rrit menja ty. A po do më rrit tash. Astrit, mshele gojën se për me të rre, të rre edhe vetë, po ti e di që të kum respektu se i je ma i madh, po ik largomu rrugës. Largomu jam tu të thonë. Për që jam ma i madh, që ku jam, hajde. Mos më respekto hiç, po kallzëm. Hajde, kallzëm. O, ik mos më provoko, po ik të çoma rrugën. Hajde, hajde, se të tregojmë. Pes. Shka je tu bo, bir, shka je tu bo, ku po shkon? A po nin, shka je tu bo? Oj non, Kudo që të shkoj, kam u konë ma mirë se në qëkëtë shpi. Unë këtu nuk rri mo. Kadalë more mos u ngut. Rri mo këtu. Po djalë. Nalo vlla, ku do me shku? Nana e baba më lanë mu, edhe ti do me më lanë? Motër, mos u mërzit se ty nuk t'lo. Shumë shpejt kam me të nxjerr prej këtu edhe kam me të rahatu. Ta jap besën që na nuk kina m'u nda kurrë, veç jepëm pak kohë. Ma ban hallall edhe njerë edhe pritëm. Mos e luj komën pa konën këtu e pa fol me mu. Ani vlla, hallall e ki kat me kat. E drejtë, pse shkova ti me ta? Të një tane, çka folshe me ta? Hajt, shko, shko. A s'po të vjen more? Për shkak tem vëllai shkoi? Ti ala po fol. A po do ti? Për i me mi shku për mas tash, zhag më të këri, me gjithë to. Po, nëse për të qikës, a more vesh? A pak sungine? Vllavit shkoj. Në të shkon ku du për, po. A në të shkon? Për ti në të shkon, po për babën e për nonën. Hoxhë, hoxhë. Shaki. Kanë ardhë pura e po të lypin. Fol bre. Kush? Kush kanë ardhë? Shka u bo? Po thojnë e kanë vra Astritin. Oh! Po thojnë Astritin e kanë vra. O, zot shpirti më paska djegë. Oh! Koko! O inxhër. Oh! Edhe kjo në gjithë. O inxhër. Oh, zoti i kallt ata. Oh, shpia ju shkatroft atyne. Oh! Zoti të gëzoftë që erdhe o bir. Ti në mesër e mëlline varrimin po. Mirë që je këtu e ma hek mërzi. Bab, vëlla e kom pas. Mu ka dhimt shumë. Çfarë do që kam pas me ta, po ta dish se unë e hak kam me marrë. Jo, bir. Ti hak s'ki me marrë. Hak kena une edhe baba jot. E hakun neve na i murr. Oh. I lumi Zot. Bir. Fol mo. Unë gjakin e kam falë menjëherë. Në shtane vonë një kujtu, sha kina bo, e sha kina hin hak. Bi. Ti të kina kqyrë, të kina rritë, ama e di se të kemi bo shumë padrejtësi. Ti, krejt punët e shpisë i ki bo, prej kur ke qenë e vogël. E na, dita ditës veç, të kemi ranu ty e, ta shitëm, Krejt pasuninë e babës tand, veç për m'i rahatu djemtë. E në fund, edhe shpijën ta morëm. Lese se gëzu mallin, për kam të metë edhe pa të dy djemtë. Njani dul prej shpije, larg, e tjetrin, Ma vrajtën, ma batë bi. Ah, pas na dënoi Zoti, edhe ma shumë të lindi. Ti e një fopës. Shpia është e jotja, nëse lip hallallëk. Unë jam marrë djalit tem, veç me dalë ti e hakut. Edhe shpirtin ta jap. Veç si të mujtësh me ma bo hallall. Axhë. Ja pi. Krejt këto që i thaje janë të vërteta. Unë me gojë s'ju kam mallku kurrë. Ama zemra më ka vajtu shumë. Arlindin kurrë s'e kam mallku. Unë s'e du hakun me huj. E as vllavin tem pa shpi nuk e la. Unë boll e kam shpijën që ma ka lanë baba. E mallin e pasurin që mi ka lanë. E hallall kat me kat e keni. Unë du me jetu me juve krejtve. Bashkë e qetë. Me vllavin tem edhe me juve se s'më ka met kërkush tjetër mo. Apo ma bën hallall i bi. Se unë shumë të kom hi në hak edhe shumë të kom rënu. Hallall e kjo inxhe. Po të më djeg zemra edhe mu, pse krejt ndodhën këto. Ishalla Zoti na i fal e na rahaton. E prej sot e tutje, ishalla jetojmë në rahati. Oh, bije. Oj motër, a ma ban hallall? O vlla, ti s'ki shka lyp hallallëk. Po ti banma hallall mu. Hallall të koftë prej meje, motër. Zoti të gëzoftë bijë. Yeah.